Arbana Osmani prezanton projektin e saj të ri, ja ku do ta shohim moderatoren. Moderatorja Arbana Osmani ka prezantuar projektin e saj më të ri, Mirëmbrëma Yje Kids. Sipas saj, ky program nuk do të jetë vetëm një emision argëtues, por një hapësirë e ngrohtë e pozitive ku të vegjlit janë protagonistët kryesorë me ëndrrat, mendimet dhe sinqeritetin e tyre të pastër. Moderatorja ende nuk ka dhënë një datë për nisjen e programit, teksa nuk ka nguruar të shprehë entuziazmin e saj për këtë format, teksa tashmë të ardhur në versionin Kids.